Në vende të ndryshme europiane, artistët si ju trajtohen nga instancat me trajtime të veçanta. Po ju në Shqipëri, sa e lënë pas dore ndiheni nga institucionet? Kjo jo për t'u ankuar, po themi gjithmonë që artistët më dhënë, artistët më dhënë, po kam dëgjuar shpeshherë që ka dhe pensione qesharake. Jo për t'u ankuar, por është një realitet mirërisht shumë i... Nuk e di, nuk di me i dhonë, nuk du i me e përcaktu. Këtu instancat shtetnore nuk du në kja din fare. Të shfrytëzojnë aqë sa je për skenë dhe për në të gjitha aktivitetet që mund kemë bë unë 44 vjetë, ma ne i zdojnë me ditë fare se kush je, se qëfar je. Fati jo një malë është se kemi dashurin e gjithë artdashve, dhe ajo ne na mon gjallë, na inspiron, na motivon, na mon të freskët dhe unë satë kemë frimë, satë me duar të rukazin spektatori, unë do t'jem aty në skenë. Po për instancat, ashtë nuk e di që me folë, dhe si që thatë ju edhe me një pension qesharak që nuk të del asë minimumin e jetesis. Për një artist me 44 vjetë karrierë, ashtë adhimshme, ashtë katastrofë me një pension të tilë.